الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا Vllazën të ndërum, të gjitha falënderimet dhe tër lavdit i takojnë Allahut Dhul Xhelal. I lutemi dhe i përgjërohemi madhrisë së Tij, të na ruajë Zoti dhe të na jap mundësi që të jetojmë me të vërtetën dhe të vdesim për të vërtetën dhe të ringjallemi me të vërtetën. Sepse kështu realizohet drejtësia e Zotit në tokë. Andaj një prej dietarëve më të mëdhej që i pat ummeti Muhammedit alayhisalatu sallam pas vdekjes së tij është Abdullah ibn Mesudi, një prej shokëve të afërt Muhammedit alayhisalatu sallam. Kur ishin momentet e fundit të jetës së tij, po ju thot dietari, hoxha, ulemaja, një akademik burr i madh siç ishte Abdullah ibn Mesudi, tha: o bitë e mi, o njerëz të mi, o xhamati im, tha: jemi të jetu në një ku, a i folke për kuhën e vetë, ku e vërteta e udhëheq egon, e vërteta udhëheq kajtën. A kom ardhë një ku kur kajta kom e udhëheq të vërtetën, kur kajta egoja e pshi që është duke në gjithë jemnin, një emën, një sinonim përbasht e kanë, ka me udhëheq dë vërtetën. Allahu tha ju mbroft juve, edhe krejt ata që vinë e jetojnë atë ku, e sot vlazën jemi në qatë ku të jetu, kur të vërtetën e udhëheqin ka i ta gjitë, kur të vërtetën e udhëheqin njerëzit e ligë, që si kanë frikë Allahut Dhul Xhelal. E sot vlazën këj popull e ka obligim që ta mbroj identitetin e ti kombëtar, edhe ta mbroj identitetin e ti fetar, për hir të Zotit, sepse aja pun që zbonët për hir të Zotit, aja pun bie pësht, nuk jep Zotit bereqet. Ju në munu, edhe kanë me munu, edhe do të mundohen, po edhe na do të munuhemi, për hatër të Zotit, ta udhëzojmë edhe ta drejtojmë këtë popull, sepse populli ka nevoj me njoft islamin, me dasht islamin, edhe me jetu me islam, se i thujmë i vetit musliman. E deri sa i themi vetit musliman, neve na obligon kë islam për ta ruajt trollin ton, për ta ruajt rrugt e tona, për ti ruajt qytetet e katune, për i gjdo gje që është e keqe. Nëse s'ke mundësi me ndryshu me dorë, atër ndryshoje me gjuhë, tu folë, tu bisedu, tu ja usharu njerëzve, tu i mësu, tu i vetëdisu, sepse të rritë e të rejat ka nevoj për vetëdisim, kur na ata i mësojmë, kur ne ata dhe ato, shqiptarë dhe shqiptare, besimtarë dhe besimtare, i mësojmë, i udhëzojmë, i drejtojmë, atër vlazën të dashur, dijeni se do të përmirësohen. Ja vlazën të dashur, nivel kombëtar, ka flitet Shqipja, dhe i thujnë vetit Shqiptar, këj popull, e patë një shkencëtare, femër, që cilën ishte me namaz, ma dje ishte sikur se nonat dhe gjyshet tëna dhe gratët tëna me shami, e re, e umbullu, edhe kishte kry doktoratin në Japoni, për shkencat kimike, biokimike, molekulare. Ma dje dhe këtu kena bo duo para tre muje në gjami, pra të mëtër të unë. Mirë po, nuk pat mundësi të i rezistoj së mundjes vdekje prusët kancerit dhe vdic në mështë të re, që është një munges edhe një humbje madhe për mbarë popullin shqiptarë, sepse në garat ndërkomtare e përfaqësante ajo mëtër besimtare, shqiptare, muslimane,
me veshën e saj, me mantilin e saj, me shamin e nanës atëm jasharit. Sa i cili e shon shamin, a e shon direkt nanat e shahidave të unë. E përfaçon të dinjësisht formën më të mirë të mundshme, të e drejtu, të e mbrojt edhe të e udhëzu. Por vlazën të dashur, Allahu e morë në mshiren e vetë, insha Allah, e ne lutemi prej këtimi mberit, por të njëjtën kohë i bëjmë apel bijave të kumbit tonë, ju bëjmë apel bijve të kumbit tonë, mësëni, e hapni sytë, e o vëllazën nëse ka nevojë dhe gjak sytë e tu, duhet me pikut për me lexu, e për me studiu, se këti populli dhe këti veni lypen, njerës e zëtë, shkollum, e dietar, e besimtar, sepse ka kalu e ku, kur të dashurit e mi, armisht tans shekullor serboslav i kanë mashtru shqiptart, sepse nuk kanë ditë shkrimi me lexim. Asat do duhej ky popull, kjo rini, këta tri, këto treja, të lexojnë, të mësojnë, të studiojnë, të ngritën, sepse ata kanë qef neve më na pa, të jemi sklever. Jo, Zotin a ka kriju në këto, këtë jemi të zët e kësoj, këti dheu, e kësoj toke. Pra ndaj të dashurit e mi, dijeni se një ko, ne kemi qenë zotrit e këti Balkani, dhe kejtë aslam, kanë qenë rëktarë të tonë. Ka shumë e vërtet, por pse nalë shumë rrugën e zëtit, edhe u hasmëru më zveti, edhe gëlltitum karemin armizve tanë, atër ne do duhet të përmirësojmë atë hapë dhe atë gabim, dhe t'ju këthehemi punës, edhe të njëjtë në ku të qëndrojmë i krenar në vendin tonë. Allahu na mundësoft edhe na udhëzoft, innehu e li u dhalike u el kadiru alehi. Me kaq e përfundoj këtë hytbe, e lusë Zotin që të na udhëzoj, e të mbroj shqiptarin, e të mbroj prej gjdo të keqe, qila ka mundësit i kurdiset si prove fatkeqësis që vjen rezultate mëkateve dhe armiqve të saj. Allahu na mbroft umetin e Muhammedit alayhi salatu wassalam, tri të treja pleç e gra, e fëmi, e këtë çka kena, e këtë çka kemi, ja Rabbi, Allahu na mbroft për çdo tërmeti, për çdo vërshimi, për çdo thatësie, për çdo lëkundje, për çdo goditje, për çdo imoraliteti, për çdo prostitucioni, homoseksualizmi, e shprehi devijante, të cilat nuk i kanë hije njerëzve tanë, bijve dhe bijave tona, Allahu na udhëzoft, e na drejtoft, e na mbroft, e na bashkoft, e na mundsoft, t'i korrëm sukseset ardhmërisë së bashku, duke qenë shqiptar, besimtar në rrugën e Allahut Dhul Xhelal. Faleminderit shumë për vëmendje, lutuni se Zoti e pranon lutjen tuaj e qofshit faqebardh. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على خير خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد صد زوت القرآن ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين مسو شتسوهني ذا مسو دبسوهني يويني متلارتت نسييني تفرتيت në besimin, në qëndrimet edhe në parimet e juja. Allahu na mundësoft, innehu e liju dhalike, u el kadiru alehi, u e qimu s-salah, dhe pregatitu me e falë farzën e gjumasë.